Të gjitha biondet e din mirë që duhet i trajtoni me shumë kujdes flokët e tyre, qofshin ato naturale apo edhe të lyer. Ndryshe nga të gjitha nuancat e tjera, flokët biond janë delikatë dhe kërkojnë dozë të shtuar për kujdesjeje. Një rregull i pashkruar, por shumë i rëndësishëm që duhet mbajtur gjithmonë parasysh, ka të bëjë me produktet kozmetike që përdorni për flokun tuaj. Sipas specialistëve, ju duhet të përdorni produkte kozmetike që janë transparente ose që kanë zero gjurmë ngjyresh. Ngjyruesit që përdoren për të dhënë produktit tonalitetet ndonjëherë ngjyrosin flokët biond, veçanërisht nëse produktet kanë ngjyrë mjaft intensive, thotë Jim Hammer, kimist kozmetik. Për biondet, kjo njoll do të jetë të dukshme në flok, shumë tepër se në flokët më të errët. Kjo do të thotë që produktet që kanë ngjyra të lehta si e verdhë apo bronz mund të ngatërrojnë keq me flokët tuaj. Këshilla ime do të ishte përdorimi i vajrave që janë zhvilluar posaçërisht për flok biond natural ose të trajtuara me ngjyra. Ajo rekomandon më parë testimin e produkteve në një blok të vogël flokësh për të parë reagimin e tyre. Në vend që t'i lani çdo ditë me shampo flokët, kaloheni këtë hap në dush dhe përdorni vetëm balsam që ka zinc në përmbajtjen e tij. Ky element do t'ju ndihmojë në trajtimin e flokëve dhe do të zvoglojë shpëlarjen e shpejtë të nuancës së flokëve, nëse ato janë bionde jo natyrale.